Natyra është frymëzimi pashtershëm për piktorin Orion Shima. Ekspozita e çelur në fab, kjo vjesht, përcjell ndjeshmërinë e thellë të artistit në ekskursionin e përhershëm që ai bën në katër stinat bukurive të saj. Për mua është e domosdoshme, është pika burimore e gjithë artit tim. Sigurisht që unë kam një filozofi time prej vitesh tashmë, që ndjek me një lloj konsekuence marrëdhënien e njerëzit me natyrën. Jo në kuptimin ilustrativ, po në kuptimin që më konvenjon natyra edhe kur pikturoj vetëm në studio. Kryesisht natyra më pasuron memorien dhe më jep mundësinë pastaj që edhe nëpërmjet ngjyrës unë të hy në atë gjendje për ta riinterpretuar. Forca e vjeshtës ndihet jo vetëm në ngjyrë, por edhe në formate të mëdha. Çka artisti thot se jep liri? Është një zgjedhje e qëllimt, sigurisht që unë jam përpjekur të ndërthur një lloj zone pak foviste edhe me ndjesinë që krijon vetë stina, vetë vjeshta. Janë ngjyra që kryesisht i përcjell vetë natyra, pavarësisht se unë përpiqem ti amplifikoj edhe ti stilizoj për aq kohë sa ato të marrin ato emocion që unë e quaj të nevojshme për të ndërtuar vepra. Vetë mënyra dhe stili që unë jam përpjekur të bashkangjisë natyrës, ma mundëson të këtë, le të themi, martesë midis teknikës dhe lirisë shprejhjes individuale. Orion Shima, më shumë se kur, kësaj herë e për cjell, indiferencën e njeriut ndaj natyrës, me doza ironia, a i kundërvë asaj, indiferencën e pafajshme të dordolecve, por që në të njëtën ko e aktualizon edhe me çifte që rrinë bashkë për inerci. Arti bën pikërisht këtë, që sjell në vëmendje edhe ndjesi që diku ose dikush i harron dhe ne prandaj jemi këtu që të paktën në një ekspozit a i të marrë atë ndjesi qofte edhe për të rikthyer nesër pas nesër për ta parë vetë natyrën. Njeriu unë e kisha për zemër të afusja si një element që kalon në mënyrë indiferente në pejzazhin e sotshëm, një le të themi një vëzhgus indiferent i gjithçkaje që ndodh. Nga ana tjetër kemi të bëjmë me një lloj indiferencë akoma dhe më stoike të dordolecëve që ngele në fusha në kuptimin e një simbolike të kryerjes së misionit të tyre deri në fund. Ekspozita e cila sjell aromën e natyrës e indiferencën e njerëzit do të qëndrojë hapur në galerinë FAB deri me 3 prill. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.